Kjo është Liridona Berisha, nën e një fëmije, të cilin tashë një muaj po e rrit vetë, pasi që u nda nga bashkëshorti i saj. Liridona pas disa muajsh do ta lindë edhe fëmijën tjetër. Tregimi i saj është rënqethës. Ajo ishte martuar në Has të Prizrenit, por siç tregon Liridona, ajo me bashkëshortin nuk pati jetë të mirë. Disa herë u rrah nga bashkëshorti i saj, si ajo edhe i biri. Andaj, ajo obligua që ta braktis shtëpin e burrit. Jam kone martu në një herë, dhe jam doë. Po nuk jam doë që me një qëllim të keq, po jam doë që kam pos probleme me familit burrit, si më të burrin ju, kam lo një vajz, e janë shtë invalide. Ju kam kërku në dim, gjithë kom, jam martu prap, dhe kam jam martu, dhe kam bërë fëmi, po pa i burrin jem nuk ku konë për shpi, ka rëgjit borë shumë, na ka re, në për qëto bastor, në për qëto sen në ta, na të zëjzët na ka bëhe, na ka qitë jashtë, nuk e ka pagu qëron, në është edhe i pa shpi, nuk e ka pagu qëron, na ka qitë jashtë gjithë, re, mo nuk ka mujtë më dëruë, unë në fëmi s'ka mujtë me lanë, në për rruga, letje, lekton, së në piqepit, në fëmi nuk lojnë kur në rruga. E kam një djallë dhe jam 7 zonë prapë. Ata shë nuk kam pas rrugë dalë, e kam më shkue, kam dalë në për shpia të huja, kam dhep në dim, deri sa ma kanë bëtë qarën që ta. Të prënë të mi nuk kam shku, se s'kan të ardhe asa ta, atë shumë. Vlaznia mi kanë ngra, kanë fëmi, nuk kanë të ardhe shumë të veta, nuk kanë dosh mi u bënë therë kërkujna. Se unë fëmija jam dhe lëpë më hangër, më pi, prapë shtë atë zonë, ata nuk kanë pas. I kam të regu vlavit, kam të regu babës, shka për më dollë. Veqë më kanë thanë lejë fëmi të dhe hadë, unë nuk kam mujtë milion fëmi të më ardhen. Unë për qëta fëmi jam të jetu, sa i ka lajësh milion fëmi në rruga më ardhen, mu martu prapë. Nuk kam vullnet ma mu martu. Në mund shamiru që ta fëmijët e mi, bolli kam. Kur jam kohën ta shëmartune që kesh, gazën e ka qitë jashtë gjithë natë. A besën Allah në përshie, në përborë, më ka qitën. Vesh fëmija jam e të në shaka vujtën. Kam shku drejtë, më kam hypë në taksi natën, kam marrë teshët e fëmijën, kam shku drejtë e të motra. Kam shku, kam në një mujtë, hajde sa pe gjoni një baris me qëra. A i kishë pasë qëllën tjetër. Unë prapë ju këmë bërë thërë burrit temë, orë të ti ki më mërujtë, fëmija është të jytë, i këmë tonë të më fëmijë më zbënë hajgare. A nuk e ka këshyër, s'ka dash, a i pëdonë vetë më konë lirë veç për vete. Më pasë partë e vetë, a i pasë gjepin e vetë. Unë kërë kam pasë e më ka rrejt janin, ta që më konë Prishtinë. Për 7 zanë njësë jam rëdzu në akëllë, e ju më konë atje. Kam kërku në dim për doktorej së manejt një social. Mëna mas dy ditve, ko jo mardh unë në shpe, e kam gjithë janin këjtë se. Ska mujtë ma, se koni lanë, ma që nuk mundet me papë mine veç ashtë. Kam luftu për këtë mi baldë. Edhe jëmë shkua të doktorejsha kërësora, doktorejsha i ka qua ta Prizrenit, sociali Prizrenit me manejt sociali. Ko jo mardh të shpia i prapë se prapë i ka për zona ta. Ka arë kënata e me në qikën e kënatëve, ka arë dhe më ka thonë në i dorën erdhën ata socialit. Unë i të këmë dorën më ponë më taj, veç këmë ka gjujtë, më ka rejtë, s'ka më lona social me në rejqën, të ki ku për delë që ki punë të më ta. Tani, ajë që shtu në të ki, jo nuk përdu më trujtë, s'ka më barë më rujtë, anë i këne, unë e shtekë si i rria dhe një, ajë mu, ku në rezim s'kena. Hajde më thonë e pasa pa marë, njëve të dy grave në pasa pa marë, që veç hajtë më bafë një milion rruga. Nuk e pasa këshisë shka ndodhë njëtë vetë, asë njëtë tonë, asë njëtë fëmive. Kam do për Prizrenit e kam tirë nënën, kam të nënë që shtu, tashmo nuk jam të mujtë. Ta shërë ishte për bastur, për tashmo nuk jam të mujtë me jetu më ta.
Vesh tash du më kanë tash unë bëdu tash vesh mija mi më rahatu. Nuk po du mi lanë fëmit në rruga, nuk po du mi lanë fëmit më shku rrugë të keqe. Tash unë me pas lanë unë 2-8 prishtin tash jëmë kanë, unë jëmë tu se më s'po ma shet fëmit për bastorve, se shka s'po ndodhë. Edhe ku më ka fëmin, ka da nana më ka morë, më ka qi deri, më ka pru dhe njerën të shpit vetë. Ma në vesh që ku më ta nana, unë jam të danë me këshu një banis tjetë, tash të rritash rahat. Më stojnë gjinja që te i ki fajët. Edhe unë e kam marrë gjarin, kam këshyër. Aja ka kajt balë, do i donë, mësë dhe se unë e truj, këmë thënë, nuk ka problem, unë e runa vetë. Ka marrë të une në herë të komuna Gjilanit. Këto jam e lindër, jam Gjilan. Edhe kam kërku ndim. Komuna më ka thënë, prit, nërë që sociali në herë, ma socialit e këshyër më në ishte në letat për banisë. Edhe ta shumë dhe i kur për në zgatë kja, dhe. Unë i kam thonë si ma shpesja më pëmin rruga. Ta shumë me pas shpin teme, banesën teme, ta shumë ne dalë punaj. Unë pëmin nuk i lërë në rruga. Kam në e që prablet një optim në këmë bagate. Ta shumë të prisë kur. Për më dhe sociali. Ma sociali më ka thonë i bjen letat për kërkes me banesë, atë të tha bëndë mirë, tha. Edhe kitha fëmi e ti, me tha të s'ka qarë, tha pa o bëndë mirë. Unë i vendosa prap që to. Prap erda që to. Liridona nuk diti nga t'jam baj. Në familjen e prindrëve nuk mund të strehohej, nga se as ata nuk ishin kushtet të mira për jetë, dhe vendosi që t'vi në komunën e Gjilanit, pasi që ishte edhe vendi i lindjes së saj, andaj mbajti shpresë se do të fitoj ndonjë ndihmë sociale, apo ndoshta edhe një streh për vete, djalin e saj, e më pas edhe për poshnjën e cila do të lindë pas 4 muajsh. Është në shtëpi, është, po është asgjë teme nuk kam, veç veshjet mia. Shkajnë që të veshjet e fëmijëve, edhe të mia i kam. Asgjë që është e jemja, mas pare s'kam as bukë më hangë, s'kam as drumë më nëzë, halash, ku haftaft. Kam kërku në dimë, më kanë dhatë drumë, pa ka shumë të më kra, po për më blekë që të s'po kam. Qëto të kushia, qëto afërë më kanë dhanë. Fëmija për të në më hangër, për që ta fëmi për luftoj qëzë shka. Nuk po du milan fëmit në rruga. E u shqe që të paka shumë, në supa, në sen, se shka po, ka pak vetë. Kam kërku në dimu në familje seme. Nuk po ka mos, shka më bërë. Kanë thonë vishë bënja qarë në vetët, më shmija bo se najmit për vetën në zarë. Unë ata më kanë thënë më martu s'po du, tash më martu vish fëmijët e mi të umiru se s'po mëj ma. Një abalë e tash e kom nana, ata nuk e kom nana për qefe. Nuk po mëj as pata me i tu, adhe pse kom nana. Po po shtyna, shka më bo, hate që tive fëmijëve tash po shtyna. Mas i kam të ndorët në mija, shumë e knaq në jam. Adhe pse s'ka më hangë, më piku, më nëjë tek, tek, bili kam fëmijët e mi në prejnë të jam, shumë e knaq në jam. Asën se ka pas kollaj, më dalë për televizionë. Më dalë më lëpë shemë, nuk e kam kollaj. Po më lëpë nuk dalë kërë. Asë nuk bërë në shqicë, asë lëpëse. Vesh ko shumë jepë, ko shumë edhe që jam shumë keqë. Që e kanë marrë vesh e marrë që ta. Po më japin pa ka shumë, po. Më bërë në e shqimë në i gjenë, mas pari drungë nuk po kam. Nuk kam ku me lëti, që te kam shumë larga në i banjen, po më dalë në banja. Vish po shkoj të një grua që t'u në ofër, ash po shkoj pe pastroj djallin. Veta dhe vetë shkoj ka një herë pastrona. Jo, nuk po më vjenë fështirë.
Veç ja kam kryt rahat, veç më pas më angër më pi, unë shumë kryt rahat e kam. Shumë është të. Shumë o po drëm ka vla ka. Ka shumë mundët më mëni mua hatë e fmive, rëse në zotët më mëni mëni. Të nuk po mëj me lanë fmi ma. Më na mëni mua mëna jo bjek shpi ose banis, ose mëna i shpi që dhe më Një ka që mu kanë, vili më katë dhoma me ti se fëmija jem, nese mas nese ka shpinë e vetë. Na ju shimë që të unë e më hangrë më pive, shumë bëth, jenë a i sëmë. Ajo ku jeton me shpresën se komuna e Gjilanit, apo dhe ndonjë bamirës, do të ndihmoj qoftë me ushqime veshmbathje, por sigurimi një shtëpie do tjetë zgjidhja më e mirë për të dhe fëmijët.